Mirë mrama! Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e parë të Haha Land së bashku me CNN dhe BBC në radio televizionin e Kosovës. Ky është emisioni I parë, po ndodh. Kujdes. Telefonat në silent dhe paraprakisht kërkojmë falje nëse dikush ndihet keq nga gabimet e tij dhe tonat. Por si që dini, emisioni jonë është satirë dhe quhet Haha Land ose vendi I qeshur, që alë donë për një Kosovë të qeshur, kjo është ambicia jonë. Ju do qeshni me gabimet tona, ne me tuajat, këtu do të mundohemi të thujem seriozitetin e tepruar nga politika. Në Haha Land shihen politikanët tonë kur nuk përgaditen. Ata janë si ne, gabojnë si ne, qeshin si ne, Në të vërtet, rallë qeshin, në Haha Land do të tregojmë edhe gabimet tona para dhe prapa kamerave. Kur gabojmë, kur bëjmë probleme, thjesht gabimi është knasi për ne dhe për ju. Show must go on, Haha Land! Po ti qa ki që po bërtet, bre? Po s'kdumja vam fjallën, dumja vam fjallën. Po ti qa ki që po bërtet, bre? Po ti qa ki që po bërtet, bre? Normal që s'pja fjallën, bravo që bërtet. Malë është bashkë si e fjollën, edhe ti një dha fjollën që e unës ja japë. Bravo, zëvët, normal. Në që u pe e shkrejt, fjollën ajë. Shkëmbim të politikanëve në dy tabore në tabullin. Sa vete kiti? Sa veqari? 4 të tikë, se qka? Në pak një nivel për më kuptu inteligencë në dikujt, a ka bodi shka vetë, apo në më kuptu një shka. Nuk në. Në në qofë se do më në fëndu inteligencë në përmet asaj se do kush në e ka pregadit këtë, nëve që kena në nëshkrujtë në dhe hajtë. Po, në kam 43 vjetë, po së dija ka kjo, di shka të bëjnë në 43 në 8 orë në 44. Interesant është edhe vrapi Paldekës I cili, sinqerisht edhe Halili, mo Halili e ka atë vrapin veçaj që e ka. Në gjashtu Halili edhe Paldekës nuk e din që ka pëndohet. Ka veç e din që kurora mushe dikon këta du të vekonat, të? Halilit edhe I dirë kanë edhe në rrugë. Më duket... Alo? Ej, Trump. Thërëm ma vonë se jem në mision, hajtë është. Hajtë, tane, njemi dikur. 176 shkollë, që nga ka tregu në kryetari Selim Pacoli, nuk e kom provu as njerë, në është asë dhe proj, po, dikun 27, mirë po thush është me provu, a? 276 shkollë për ata që ushtrojnë... Do është për mua që ishë, në 276 shkollë si rëk kemi ushtrua. Jo, bej shalla si e tranun në kom me jetë 276 shkollë. Unë e ti shpend 276 shkollë vesh me kërë mi hitë. Bej shalla si mi tranuna. Ramushi në këtë ndaj e ka përësit kanë gënë ani më I Kosovë, më I Bukuroshe. Edhe pas ju kallë krejt I ka lutë mësafirë, ju lutë në mos gjuni mrena se do me ra krejt shpija, do me ra kulmi. A juve komandantave dhe blatës, juve vatrës e intelektualizmit, koko, koko. Kanda është në, ku ishte tash në Afrikën Latine, në Surinami, e tjera e tjera. Do thëtë, jonë duke argju energji dhe në Afrikën Latine, në Surinami, në Afrikën Latine, në Afrikën Latine, në Afrikën Latine... O, nuk ka nevoj në Afrikë, vesh në Afrikë, në Afrikë të veni aty, në Afrikë. Edhe po më shtilë shumë, beho, po më shtilë shumë. Kryeministri Republikës Kosovës Hashim Thaçi priti sot në takim presidentin e Republikës Kosovës Hashim Thaçin, me cilin bisedoj rreth... Thaqi, zithandej Thaqi, që thoi një fjallë turët popullore, Thaq në nënkupton gjithë shka që të rëthëm. Falimderit shumë. Është... E kujua? Po. Falimderit shumë që ishit me ne,
Pra dal vesh ka po shka po goçi be jo trit vesh turni çashtu. Ditën e mirë nga kreve, kreve, kreve. Ditën e mirë, bëni flani, shtroni venat. Halil Matoshi, një vrap që rallë është rallë shihet në bot. Vrap unikal. Kisha thonë se ky vrap i njët akilit këm shpejt. Brava Shqiptan, ku do që ndoveri? Sa mirë bërë që erdi, pa në bukë pasaj. Jo bukë pastaj, po bukë po hëmë tash, vëlla, pastaj. Nuk me nejta thëmë drejtën njështë. Po, që përse... Pse me menu, pse më zakaqit mirë këmë menu, pa i... Po në momentin që pastaj me ndohë që të të marrë dhe në zyrë kryeministrit, që aty të jetin... O nuk e di pse këta smiren vesh njëherë njënit të nëjë tjetëri, me rend me boshka, po të e punë. Kryeministr nuk e di se e një dardangashin, po me bo dardangashi, me amarë nëjë kujtë altin shpejt pej brezi. E me dalë dritare me gju, dika kështu... Paja centirat. A besën që do të me evaku krejt populatën në një perimetr pe 1 km katërora të pari. Që kjo është halë jem, a më pëtën? Do me honë... Unë e besoj që ju tjerë dini me gju mirë. Po personi që është... A e keni po që aja aty as altine vetë nuk e ka po? Teatr me dërtetë. Mirë po, kër e merë lejen për armë, dhe që shtramon kapuqin. Jeni në regula, po jo? Po jo, da është më bo gaturë, që kërë dhëtëm kur dhëllë. Po jo, da është më bo gaturë, që kërë dhëtëm. Po, da është po ku përshkëllë, pa e natën e Bajramit sprejët qërë, onë i da është më bo gaturë. Së me kur të ishtë të ju pritë aty, o kur kënë hishë, vëqë të rahenë një aty. Po zbën du të më bo gati, jo, mik, mik, jo, smujta, jo, mujta, jo, s'ke gati, jo, s'ke gati. I mledhi gati, mëni gati senet, vinë politikant aty edhe thujnë që ka me thonë. Edhe ata që s'kan që ka me thonë, thujnë një shka. Për të tjerë pajtojnë, mi metë gjithë 100%. A i më verë këpravë 100%. A i më verë këpravë 100%. A i më verë këpravë 100%. Very proud 100%. Very proud 100%. Eu poveri pra o to burra o chino per cine ani veri pra o do hashim chino per cine Leguen, që leguen? Normal, që leguen? Që leguen, që që pa të thonë, vesh jem publik. Edhe... Mire ka shpendi, është publike më bo kohre këtu, më shile gojnë, këshyri për të tua. Paska gjelëzu anim, saq, kujdese, pasha zotin, a i mërë eftyre majo, mërë majo, në që pa bërë e këndi këshkelë shumë. Aja pas ka gjelëzu... Pra t'jem të shpëndohat akoma me t'u tjerë. Vete që shpokallon në emision. Ska gjo heq. Vete edhe cëli politikan të pëlqen. Vete më shumë për emisionin. Shpeti do të filloj në mbjellet të pranverore. Kina me fillu me mbjellet dhe dimit. Se shpeti do të filloj në mbjellet të vjeshtore. Dhe pregatitjet... Hajt bërë më stani se si vjetë kina me fillu me mbjellet, me vjeshtet, me vere. Këna me fillu me mjëllë dhe dimit. Nderuari President i Republikës Shqipëris, Zotri Ilir Mejta, do të mundohem të shkoj me rend. Kryeministri i Republikës Kosovës, Zotri Edi Rama. Kjo është një ditë e madhe, protokollë i si ka para parë që demra, atun do të mundohem edhe me gabime dhe... Pasha Zotin se ki kesh kryetari kuvendit se... Edi Rama shumë për hapareshe dhe knej. Me gjosh kuj kalshu, i ka shtirojt knej për kryeministr, po sa tjo mune ju. Të nderuar shikues kaq nga emisioni Haha Land, shihemi të shtunën e ardhshme në të njëjtën kohë. Për më shumë
informata mund të vizitoni faqen tonë në internet rtklive.com ku do të gjeni informacionet dhe mbi programet tona dhe lajmet e fundit. Miropafshim, natën e mirë.